Kandidati a Partisë Demokratike Voltana Ademi ka vjuar takimet me banorë në mbështetje për kandidimin për Bashkimin e Shkodrës. Ndalesa e radhës ka qenë në zonën e Dagjit të Bregut të Bunës, nga ku ka marrë mbështetjen e banorëve për kandidimin e saj në zgjedhjet e 21 qershorit. Je i sigurt ke fatin më të madh që Partia Demokratike ty të zgjollin kryq Shkodrës? Ti ke të sigurt 1000% fitoren. Unë do ta kem ndër me Çerbi. Me këtë popull duhet me punu. Duhet me organizu, me fut njerëzit që janë me shkollë dhe jo njerëzit që janë pa shkollë. Ko ne di shru me fëmijën tonë? Migrant. E migrant, po nuk kanë shku për qef ata, e? Ata për halka nik, po në othome, ata një muj vinë dhe qa bëjmë na për i muj? Kena asë një mëjmë prej qeverisë, të plehnat kemike, me punu një dëllim tokë, një dëllim kalamas me mjelsët, dënë 12 plogimi, 12 freza, fara, 6.000 lek, plehi, ban 20 e sa mi lek një thesi, dhe në vetëm një dilim, po dilim, kur vjen funi, një kilogram kalamaj, asë gjë, asë një. Duhet me punu, me organizu, me fut njerëzit mbun, se një ketë tokë aprodhim, një ketë 70% e tokës e ketë dekun. De, me kamera në fati, shko gjinë një paguj, në ka mëtë një uj, në ka vu ka 50.000, 100.000, 2 milion. E, 2 milion kush i hargjen me në kërën, në punoj me gaz. Më pas, kandidati Ademi e shoqëruar edhe nga stafi i saj, zhvilloi takime në fshatin Samrish të Dajqit. Banorët i shprehen asaj shqetësimet që ka kjo zonë. Në Mushan, banorët i siguruan mbështetjen e plot. Jemi shumë zgjënjur, kësaj radhe fshati Mushan do të jetë 100% blu. Nga ana e saj, kandidati Ademi i falenderoj të gjithë banorët e Dajqit në përkrajen që i japin. Prandaj i bajthije gjithë këtë në shokëve tonë e miqve që kena, me kenë me nami shtetë, ishte kenë shumë anë e mirë, dhe ne do të afidojmë gjithë mënë si komunë që kena afidu dheri tash. Sa me dhe kësaj rralë dhe Mushani do të japin votën 100%. Ashtë ba shumë, ka probleme prap tjera që ne do duhet mi pas parasysh nesër. Problemi pagesave të mrapametu në të përmytjeve do të vazhdoj me kërku. Janë ba disa arginatura, janë ba disa punime transishme, ne do të duhet me vazhdoj në këtë drejtim. Kjo lidhët edhe me kullimin e tokave, sa është problem që lidhët përsëri edhe me përmytjet, edhe në imon një farë mënyre të bujësin, sepse është burim e rëndësishëm kryesor në Dajqë. Do të duhet me e ba me njerëzit, do të duhet të bajmë bashk. Këto takime ka një simbolik të veçantë. Takimet me banorë, por edhe njohja problematikave me çdo banorë të zonave të cilat do të jenë pjesë e bashkisë së re të Shkodrës.